nuk e dirë dhe jasë dhe një latë, sepse tu e këqyrë klipin e kumë kuptu që unë mendoj që qëllimi do Instem është me mërzit edhe me më shkaktu dom që tu mrena, ju veç këtu mrena po edhe jashtë, si edhe babit tem, edhe nuk kam ja rrit mu për vjenë sinqerisht shumë rënë, sepse une tu marë parasysh që jo mundu gjithmonë miru i gjitha palet e familjes teme, jo mundu me s'me kërkon familjes teme, edhe me doja jem për vëmendje edhe më jep zoni teme për cilën unë nuk kam faj ose nuk më takon me fol, unë në rëfimin tem, veç një sekund, unë në rëfimin tem, foli për përjetimet e mija, okej? Gjanat që i kam pas mami dhe babi, janë senet që i kam pas babi dhe mami, unë i kum pa, i kum një. Pa e është një qështje mes prinderve, mu nuk më takon, me dalin televizor edhe me fol për arsyet pëse mami e babi janë da, se mami edhe babi qka kam bo në vete, qka s'kam bo, ajo nuk është e drejta jeme, edhe të morë parasysh që unë mami nuk e ka mo, do më thonë mami nuk mundet më rinjalla dhe mu që edhe me fujt vërtetën e saj, kështu që s'poja dhe as babit rasti me fujt vërtetën. Unë jom një fmi në këtë rast që nuk i takon me fujt për martesën e mamit e babit, qka ka pas për problemet, se të mirën unë e qes me krenari, po problemet unë nuk jom hi këtu në Big Brother mi të regu problemet cilat i kam pas familja jeme që mendoj që i ka çdo familje shqiptare. Unë e ruj familjen teme, edhe vazhdoj të e ruj, edhe nëse doja jem dhe që vendos me dalë në për media edhe me folë një të vërtetën e ti, nuk u mujt edhe mi lexu fjallë shumë mirë se qka i ka thonë, nuk u mujt mi lexu mirë edhe me këthy përgjigjet sakta, po nëse doja jem e ndin veten me dalë edhe me folë edhe me përhap do gjana, atër unë mendoj që doja jem duhet më mendu 2 herë, sepse o ka folë për motrën e vetë, edhe o ka e lëndon fëmin e motrës vetë, në qoftë që doja jem e ka desht motrën e vetë, nuk e lëndon fëmin e motrës vetë. Eliona.